palestra sportive, gjymi, pesh ngritjet, apo edhe të jesh në formë këtu ditë, është trend i madh. Kjo do të thotë se trendi është i shëndetshëm, që të japë mundësi më shumë se të tjerët. Këtë mundësi nuk e lëshoj këtë djalosh nga Gjilani. Përshëndetje, unë jam Fatin Gërçeli, jena në klubin Alba Gjëm, në Gjilan. Unë jam sportist, ushtroj që 4 vite, në këtë vetë jëmë bëllë kampion i Kosovës në kategorinë Men's Classic, do me thonë me gjatësim plus 1.10. Qëllimet e mija jënë konë prej qyshën fëmini me avancu me këtë sport. Si fillim, ja kena njësi në hajgare me të mahalës, me dëtega, me dësene hekra, ta një kena fillu edhe në gjëmë. Po ma, unë nuk jëmë nalë asë njëherë, është edhe Bajrami, trajneri jem, i cilin ka motivu gjithmonë për me vazhdu ma shumë për para. Edhe që, deri sot kena orë qëto, fatë mirësisht, ka dashtë fati, puna, disciplina, këto keta jënë bo edhe e kena rritë në sukses. Unë e kom fillu moshën 16 vjeçare, edhe mas shumë ti që kam ka motivu është ajo mos dëshira për një jetë më të mirë, më të suksesshme, a vetëm se qysh i vogël nuk jam kon gjithmonë inkuadruar në se cilat sene, po e kum dash gjithmonë sen më ndryshe, a po kupton? Edhe që ajo më ka bo me orë me punu me vetën tem gjithmonë, a po kupton më mirë me vetën tem e senet e mija, tani edhe kur më ka pa edhe trajneri, ajo më gjithmonë ka shku të më dhonë shtysa, a po kupton? Vazhdo shumë mirë të shku, edhe unë si i ri më i kum pranua të këshilla të sene, edhe dikur kena vendos mi i përgaditjes për gara, masën e kum arrit edhe e kena bo përgaditjen. Së fundi, 20 vjeçari u shpall kampion në garën e bodybuilding, Kupa e Gjakovës, e mbajtur në prill të këtij viti. Por një herësh, Fatlindi do të garoj edhe në një vend shumë larg nga Gjilani. Kjo është Men's Classic, do me thonë klasik, nuk kupton fizik me gjatësi, fizik i bukur, a vullëtan. Edhe unë shkaku gjenetikës, jom me gjatësi mesatare, kum hinë atë kategoria dhe kum dalë fitus, do me thonë me venin e parë. Tash jena mas soj gare, jena kualifiku për garat jashtë, që kanë më majtë në Rumuni, do me thonë garat balkanike. Edhe qysh prej sotit, kena fillu për gaditjen, e kena pas një ovë të kalume, ka gja ngarkume, se me ushime, me sene, ka me pas prej kejtë vendit balkanik. Kosovë, Shqipni, Kroaci, Greqi, këto. Po, nga prej Kosovës jena 6 garut që kena me përfaqësu Kosovën se cilin kategorit e veta. Sigurisht që shkollat e suksesit nuk janë lehtë arritshme, prandaj duhet punë e fokus i jashtëzakonshëm. Një ditë e jam, ja? Normal fillon ora 5 e gjysë, ta mund qona të gjumit. Në gjashtë e bëj kardion, do me thonë bëj biciklet, se ushtrimet tona du të më kunë 2 herë në ditë, që do me thonë kardio dhe ushtrimet me pesha për një formë sa më të mira, dhe kuptan. Edhe ushqimi du të më kunë gjithmonë krucial në këtë par drejtimi, s'paku 6 vakte në ditë, pastër ta mundësisht me hungër sa më pastër, edhe pëtë dhe nga bodybuilderat i kena ato vakte që e prishmi ka vaga, po uftën, është shumë normale. Po kryesoria është me nejtë në vi, me ushqimet pastërta, me ushtru hard, me ushtru fort edhe suksesit kanë me ardhe, gjithmonë.